Sezoni turistik i cili po afron nuk duhet të bëhet shënjestre politikës, pasi kjo do të dëmtonte. Shoqata e turizmit i ka kërkuar politikanëve të jenë të përgjegjshëm dhe të mos e përfshijnë këtë sektor në fushatën elektorale. Sipër ndaj çdo fenomeni, është vetë si industri shumë e ndjeshme. Unë do të bëja një thirrje dhe mendoj që ne duhet të dalim nga kllapia e klimave elektorale, vetë sektori privat dhe në përgjithësi sektori publik duhet të jenë të përgjegjshme të mos ndikojnë në klimën e turizmit, por të jenë shumë të kujdesshëm në mënyrën e atakimit të tij. Do t'i bëja një thirrje që të gjithë të zgjedhësve të mos përdorin elektoratin e tyre në këtë moment pa përgjithësisht, mbasi zonat turistike tashmë kanë filluar punën. Konkurenca e fortë e vendeve të rajonit është kthyer në një sfidë më vete për turizmin shqiptar. Konkurenca është jashtëzakonshme. Kemi një rritje të ndjeshme të konkurencës me tregun e Greqisë, të Malit të Zi, për efekt rënjeve të turistëve rusë. Tregu kanë pas një ndjesi ulje të jashtëzakonshme. Prandaj dhe kemi kërkuar që të jemi shumë konkret në këto momente, dhe jo vetëm konkret, po të jemi dhe eficient, mbasi sezoni ka dalë nga dimensioni tashmë, industria e turizmit nuk e pranon më ato 45 ditë, se është i pamundur, po kërkojmë të zgjerojmë atë në një periudhë shumë të gjatë vjeçare. Përvesues të këtij sektori në mënyrë të vazhdueshme kanë kërkuar lehtësira fiskale, siç është edhe heqja e TVSH-s për të qenë më konkurues me vendet e rajonit, por deri më tani asnjë kërkesë e tyre nuk është mirëpritur.